Dridhe, dridhe, se e dridh mirë. Mos dredh vetëm këtë. Edhe muhabetin, e skemën, e çdo po gjë. gjitha. Çdo gjë. Gjitha. Jo Sa të mirë gjitha, që mos e pranon? thuj, vetëm diçka jo. Se burri s'e dredh. Ha. Vetëm Belin. diçka. Bajamen. Është me ironia, të dihet. Bajamen. Belin, belin s'dredhëm. Gjithë gjonat e tjera i dredhëm. Belin e Po, do të jesh i kujdesshëm. Atë s'di, belin sa të s'kam. Në, Unë kam bark, s'kam bel. Ju që keni bel, pra, kujdes duhet me dobësohesh belin. çik. Kujdes me Jo, belin. pritje, se kemi dhe belly dance. Duhet dobësohesh çik. Jo, jo, unë i them belin. Po pra, kemi dhe Dancin nuk e di kush e Po, bën. belly Dancin se dance. kish. A kërceve a di Po, që po ta që ishte për tunde, just po for për fun. Gjithë Po gjithë që për keqe? Po gjithçka është për fun këtu. Edhe kjo lojë është lojë fani. Isha i vetmi të vura dorën dhe të mbajta, se ishte Se tavolina. dëshirash, po, është e vërtet. Faleminderit Ta shumë. them për keq. Jo, s'du faleminderit. Okej, Ta Se ta s'ishte di për për nder. faleminderit, nuk është për nder. Nder është që po fle unë vetëm me krevat doble. Është faleminderit. Mirë, ja ku e ke Armelën, merre. E ftove edhe në krevat. Po çfarë lidhje ka? Po e ftove. Kush ma la krevatin që unë të fle në doble? Unë ta lash sepse do Bravo, flija me Përkenën. Faleminderit. Sa Përkena nuk fle me Se mashkull. bëj dot tjetër. Jo, nuk e bëj dot. Se bën dot. Patjetër. Kështu që Atë e s- bën vetëm ti, Unë po e po, që fli me mashkull. që fle me femër. Ah. Ti dhe extensioni jot, unë se bëj. Nuk është loja Extensioni, ime. extensioni im u tregu Nuk është loja bobe, ime ajo. Gocë e fort, edhe Se, ja pse? ku është sot. Më e forta gjithave ju këtu. Po. Është shumë e vërtet. Në këndvështrimin ti. Më e forta, është më e mira, më e forta, ylli, Queeni, gjitha të mirat i ka. Shumë mirë. Bravo. Apo çfarë thotë Urime. tash? Urime. Urime pra. Do ndonjë bravissimo? S'kam nevojë. Në duartrokitje? S'ka nevojë. Quhet. Ajo është më e forta. Quhet. Ja ku është. Për ty. Patjetër për mua, se For për kë. you. Çdo njeri ku bën flet për mua. Pikërisht, pak patjetër, atë po them edhe unë. Është çështje opinioni. Ajo është për mu, u testu, e more me vete, ngelen balt. Nuk Hajde. ngela në balt fare, përderisa jam këtu me ty. Po ngelen Do të jem balt pra se përballë teje. shkove te faza dytë. Po patjetër që Yes. shkova.